Sonte në njerëz të humbur do të ndiqni. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbërrin konfirmimet e fundit për Alexander Markun. A vazhdon vërtet ai të jetojë në kontinentin tjetër? Çfarë lëvizje ka kryer Alket Bushati pas 4 prillit kur ai u la i lirë nga policia në Luksemburg? Kan vijuar verifikimet në Itali për Brunilda Allen. Çfarë përgjigjesh vijnë nga ana tjetër e detit? Fund vjetori 1991, Beqir Ruku largohet nga Kosova me synimin për të shkuar pranë familjes në Itali, por nuk mbërrin asnjëherë aty.